Ekonomia shqiptare u rrit me 4% gjatë tre mujori të tre të vitit që përkon me periudën korrik shtator. Shifrat e publikuara nga Instat konsiderohen të kënaqshme duke konsideruar krizën e qmimeve që pëkallon vendi. Turizmi ishte faktori kërësor në këtë rritje, duke kontribuar në gjysmën e saj. Shifrat e rekord të të huajve solën bi 1 miljard euro tek të këhotelet, restorantet dhe agjensit turistike të vendit vetëm për periudën e verës, nërsa ndërtimi dhe pasurit e paluachme ndikua në pjesën të të rritjes, dhe po të regohen sektorët më rezistent që për i pandemis. Sa kaq, rritja e fort e eksporteve të industrisë përpunuese u penalizua nga importet e lartat të karburanteve dhe dhe energjisë elektrike. Thatë sira dhe të shmimet bënd që në total, sektorit e registroj një rënje me 0.2 pik përqindje. Ndërsa bëjqësia shfaq një ecuria anemike, përshka kse si fermeret ashtu edhe blektorët janë goditur ndjeshëm nga të shmimet ashtuara për inputet bëjqësore, të reflektuara edhe në qmimet e produkteve të tyre. Konsumi populatës, pavarësisht niveleve rekord të inflacionit, vazhdoj të rritet edhe gjatë kësaj periude, edhe pse si pas trektarve kanë qenë të huajt ata që kanë dihmuar në rritje në shqitjeve. Qeveria shqiptare parashikon një rritje ekonomike për i 3.7% për këtë vit, dërsa gjusma e pare 2022-shit u registrua në teritor pozitiv me rreth 4.7%. Në fund të këti viti, përmjërsimi ndjeshëm i gjendjes në kaskadën e drinit rënja letë të të karburanteve dhe shpenzimet e shtuara nga bugjeti shtetit pritet të ndikojnë në etësurin e, e ekonomisë. Kjo kryon kushtet për një rritje edhe më të lartë nga parashikimet.